E Zohan, të përshëndes, cilat ishin mesazhet e Damian Gjeknurit lidhur me Komisionin e Reformës Zgjedhore? Të paktën edhe ai njësoj siç tha Ali Beaj në konferencën apo mbledhjen online, do të thotë se sërish do të synohet që komisioni të jetë online. Përsa ko që nuk do të jeti mundur fizikisht, pra do të provohet fizikisht, por nëse bojkoti apo vandalizmi që quajt i gjiknuri i foltores vazhdon, do të kalohet në formulën e mbledhjeve online. Dhe pse Ali Beaj është partizan bojshuaj të mbledhjeve fizike, por kërkon që kryetaria kuvendit të siguroi, po themi, mundësim fizike që kjo të ndodhë. Nuk paraqet ndonjë formulë se çfarë do të bëjë Nikola për të ndaluar Albana Voshin që t'i zërë karrigen zotit Gjiknuri apo zotit Ali Beaj, por kërkon nga ajo ndërhyrje që të merren masa sigurie që komisionet mbledhet fizikisht. Sa i takon Partisë Socialiste, ajo thotë se nuk është çështje e saj të ndaj se kush përfaqëson opozitën. Dhe në këtë kakofoni konflikti brenda vetë demokratëve, Gjiknuri tha se për mua të gjithë janë bashkëkryetarë. Për mua të gjithë janë të barabartë dhe unë i pres të gjithë, në të gjitha format, online apo fizikisht, të sjellin propozime, të sjellin amendamente, të sjellin formulime si duan ta bëjmë reformën zgjedhore. Për mua, tha ai, si Ali Beaj, si çdo antar tjetër i grupimeve tjera opozitare, është një lloj dhe nuk ka ndonjë rëndësi specifike më të madhe apo më të vogël tjetri. Kaq mund bëjë, tha Gjiknuri, të tjerat janë dorë të tyre. Por zoti Gjiknuri ndër të tjera tha se nuk kishte ndonjë hap për po themi tjetër të Partisë Socialiste për të reflektuar apo pranuar kërkesën e 47 deputetëve të opozitës për të ndërruar përbërjen e komisionit dhe as për të hequr Ali Beajin e për të bënë Mbyllje Bashi. Ndërkohë i bëri një mbyllje dere, mund ta quaj kështu, Lulzim Bashës, i cili kërkon ndryshim sistemi zgjedhor, kërkon Shqipërinë një zonë të vetme votimi, ndërkohë që tani kemi 12 qarqe, duke thënë se sistemi zgjedhor aktualisht është funksional dhe nuk është rekomandim i OSB Odirit ndryshimi sistemi, ndërkohë që Odiri ka kërkuar të tjera gjëra. Duke i mbyllur kështu derën, po themi zotit Basha për një prej çështjeve që ai ka prioritet në reformën zgjedhore. Do duhet të shohim, sepse programi që u miratua sot, mbledhja online ishte rreth 21 minuta, programi që u miratua sot parashikon që në fund të marsit të ketë përfunduar koha, të ketë përfunduar gjithë paketa reformën zgjedhore, do duhet të shohim nëse do të ketë javën e ardhshme sërish mbledhje. Faza e parë e punës së këtij kalendari programon që të gjitha partit, të gjithë ekspertë shoqërisë civile, po ashtu edhe ekspertë ndërkombëtar në çështjen e zgjedhjeve, të dëgjohen deri në mes të muajit shkurt dhe pastaj të mund të kalohet në po themi konkretizim shkrim ligji. Do duhet shohim nëse vërtet do të kemi që javën e ardhshme në dispozicion një mundësi për të bërë dëgjime me palë të interesit dhe për të pasi do të shkojë edhe Partia Demokratike zyrtare, po edhe grupimi foltores në raport me këto zhvillime të fundit teksa sot. Grupimi i foltores, PD-ja e grupit parlamentar të Bardhit dhe ajo e Berishës, kanë akuzuar Ramën se ka filluar të blej vota për të bërë një reformë me një shumicë aritmetike, me një numër të kufizuar deputetësh pa garantuar konsensusin e përgjithshëm. E kuptoj, nga ana tjetër, me aq sa u vure në Komisionin e Reformës Zgjedhore zhvilluar online, duket se situata u kthye në invers. Deputetët që mbështesin foltore nuk kishin pjesë e komisionit online. Mund të kthehet kjo në një ngërç të ri, nëse mund ta quajmë kështu, apo ashtu sikurse Ali Beaj dhe Gjiknuri paralajmëroi të gjithë kanë mundësinë e depozitimit të propozimeve, të sugjerimeve e të tjerave si këto? Nga ana praktike, kalimi i komisioneve online ka qenë një praktikë që kuvendi e vendosi në dispozicion fillimisht për shkak të pandemisë, por atë kohë e pranuan të gjithë, askush nuk kishte ndonjë kundërshtim. Kësaj radhe kuvendi i është rikthyer kësaj metode sepse foltoria nuk lejon që komisionet mbledhen fizikisht, një siç po bën tani me reformën zgjedhore. Kështu që nga ana ligjore, mbledhja online e komisionit nuk paraqet tani ndonjë problem. Nga ana politike, të gjithë kanë mundësinë që të marrin pjesë në mbledhjen online, dhe nga ana juridike, prania e deputetëve të Bashës, Partisë Socialiste ja bëjnë të mundur edhe një, po themi, komision legjitim për shkak të votave, po edhe në fund fare është një sinjal i mirë se nëse Rama bie dakord me Bashën, nëse Gjiknuri bie dakord me Ali Beaj për thelbin, pra për përmbajtjen, atëherë reforma zgjedhore mund të bëhet edhe vetëm me këta dy aktorë politikë, edhe pse zoti Basha sot përfaqëson një grup shumë të vogël dhe shumë të izoluar krahasimisht me numrin e deputetëve që sot kontrollon Bardhi me Berishën. Të falenderoj shumë, Sion Akonomi.